U bëj një kërkesë si banor i fshatit Tragjas. Të na ndihmoni në mënyrë maksimale, deri deri sot nuk e nuk u kemi bërë thirrje. Na jepet mundësia që t'u kërkojmë të na mbështesni sepse po na masakrojnë fshatin. Po na ndjekin fëmijët, do na do na nuk e di, nuk e kemi idenë. Është është një ne ne jemi në një presion që ju nuk e keni idenë se çfarë po bëhet. Po na vijnë makina me xhama të zi gjithë ditë gjithë gjithë mbasdite njeri në orën 12 natës. Edhe këtu, po na filmonin që parë, shik, ata të shikut, po nuk na trëmbën. Jo me mjetin që dogjën të Ermir Çuros, po as me një gjë, ne kemi dhënë jetë, po atyre do t'i masakrojmë. Do të kush futet në Tragjas, do t'i masakrojmë. Të jepni. Shiku, policia e shtetit nuk na trëmb dot me gjithë atë masakrën që i bëri Tragjasit. Na mbylli shtëpitë dhe na ka djegur mjetet e punës. Nuk na trëmb dot. Le të vijë prapë ta provojë.